vase din placa de lagi se recomandoni cu e prin lagi. Pentru că n-aveai fost. Corinia do dali do do freză, rifus, te bem abet. Interesant, da. E shumë interesant kjo. Edhe gorica është shumë e bukur, do shumë fort. Që është gomari, por arsyeja se kur kthejmë gomarin tu që mos jam, jo në mashtica. Edhe hopa kthehen kanë shumë ata dhe i lirosh. Edhe, ja. Ti e shkruaj ajo, që është e gomari.